Një tjetër shqetësim të paktën që po shihet në rrjetet sociale është ngjitja e lekut tek vendi vaksinës. Si ekspert, të qetësojmë qytetarët, si është e vërteta e këtyre rasteve apo denoncimeve? E kam dëgjuar dhe unë, nuk e kam provuar dhe nuk e di se çfarë qëndron më pas, por është një, do thosha, një rastësi të cilës unë nuk i besoj as në lidhje me efikasitetin e vaksinës, as me efektet anësore të vaksinës. Pra nuk kam më shumë se sa kaq komente. Do të këshilloja të gjithë qytetarët të mos merren mbas gjërave të rastësishme apo që shpesh përbëjnë lajm, por të konsultohen me specialistët për të qenë të qetë për gjithçka. Unë personalisht nuk e besoj fare, nuk ka asgjë shkencore, asgjë të vërtetë. Mund të jetë rastësi, nuk e di pse, nuk e kam provuar, kështu që s'mund t'ju them asgjë.